Gjykata e apelit ka lënë në qeli drejtan Nanon, i cili akuzohet se organizoi sulmin brutal ndaj avokatit Sokol Mëngjesi dhe dhëndrin e tij Dorian Alia, një nga autorët e dhunës në ngjarjen e ndodhur në 29 maj. Gjyqtari Eval Bonavata ka vendosur të lërë në fuqi vendimin me numër 1433 të datës 1 qershor 2024 të gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë. Çështja në apel u shqyrtua mbi bazën e ankimimit të bërë nga personi nën hetim Drejtan Nano, i cili kërkoi ndryshimin e vendimit, vlerësimin e paligjshëm të arrestimit në lidhje me caktimin e masës së sigurisë personale arrest me burg në një masë më të lehtë. Gjykata e Tiranës më 1 qershor caktoi masën arrest me burg ndaj tyre për veprën penale plagosje rënd me dashje kryer në bashkëpunim dhe kundërshtim dhe goditje e gjyqtarit kryer në bashkëpunim. Ndërsa aktualisht tre agresorët Drivaldo Aliaj, Elton Kasaj dhe Romario Tabaku janë në kërkim. Avokati u dhunua mëngjesin e 29 maj 2024 sa pola djali në Kopësh në zonën e Ish-Bllokut. Aktualisht ai ndodhet në Athinë në kujdesin e mjekëve atje dhe doli nga koma pas 16 ditësh që ndodhej në intubim.